Unë isha 17 vjeç, edhe ne ishim një, si themi ato, djamë që rishim edhe të prodohi, po ishin ca më të mëdhej se ne. Një ministër që për çështjet kopsave, zbërtheckave, domethënë iku me minuta, ju kujtohet ju? Kjo është karakter, është ndeshmëri e një dardani, kur thotë unë jam i martuar dhe nuk dal nga rrethi i martesës. Në këto kushte ne çfarë bënim? Kalonin aty studentët i mjekësisë, që un kam shumë miq tani farmacist edhe doktor, nga veriu deri poshtë në Sarandë, Konispol. Ne çfarë bëshim kor, një grup çuna shtrin dhe i thonim studentëve, o bacil, o bacil, po pa e ditur ne se çfarë ishte bacili. Doktor Berisha kalonte në krahun tjetër, jo në krahun, u kput nga krahu tjetër, edhe erdhi ke ne. M'pamu që i kisha kryesisht këtë lloj veshje që kam sonte enkas për ju. Për auditorin tuaj, për njerëzit tuaj, hajde pa këtu te. Nuk është unë su trema, se 17 vjeç mund t'i shtrim, po kur shef një profesor, doktor me çant, do më thonë pedant, ti hop, edhe tani mu për shumë, po të veshre, ka një loj tensione arterial quhet, për kardiologët, me qenë se jemi të profesor doktor i shkencave të kardiologjisë Sali Berisha, dhe hajde këtu, po, shiko këtu tha, nëse ti, edhe një herë tjetër, nuk tha ju, nëse ti, siç më drejtove tani, siç më drejtuat ju, nëse ti edhe dhe një herë tjetër, të dëgjoj tha që ti thu studentëve të mi, bacil, ti do kesh problem me mu. Një pa i doktor tani, ke pra, sysh me çant, intelektual, sa do rebel ti esh, se aty deshet ju që dilin, aty filloj pyetja, ti fillon me ndonë, thu, e u bëm grup me shokët, i përshët në desataro, shprifti, bujareka, vlajim, normalisht Qimi, që është një kështu futbolist talent, po kur hanaj një kështu kosore poshtë, mos mu shpërqëndro. Po bas, po shpërqëndro. Dhe gjithë në aty ngrin, ngrin dhe ata. Ne nuk thamë bacil. Se, se unë me herë vajta në shtëpi, hapa libra, dhe thash bacil, mikrob. Mos, më tha mikrob. Ne mikrobit oshim piku që ishte për ta fyër, për ta ofenduar. Kështu që janë disa që kanë mikrob rrenën, për shembull. Kujtim Gjuzi nuk e ka rrenën mikrob prashi, drejt për drejt në çdo moment. Bëse se të kam dhe më përgjithë. Jo, jesh me qartë. Unë qesh për diçka tjetër, në fakt, për me gjitha të do t'a ruaj, do t'a kem sekret me veten time.